Mirë dita të gjithve, për proces verbal, kjo është konferencë për ecurin e qështjes gjyqësore, si kurse e caktuam para prakisht. Zoti Thaçi dhe Zoti Krasniqi në ndjekim për mes videolidhjes dhe për këtë kam marrë lejen e trupit gjykues. Ndërsa Zoti Selimi dhe Zoti Veseli janë të pranishëm në salën e gjyqit. Zoti Mishetiq, kërkesën për këtë konferencë e keni bërë ju, kështu që fjalën po ja japim ju, dhe na thoni çfarë mendimesh doni të ndani me ne dhe shohim si do reagojnë dhe palët e tjera. Thank you, Mr. President. Faleminderit. Shpresoj që të flas sa më shkurt. Si që dim të gjithë, ZPS-ja bëri parashtrimit më 21 maj, sa i takon thjeshtimit apo racionalizimit të provave të veta, dhe kjo ka qenë në vijim të diskutimeve që kemi pasur në konferencën e fundit për ecurin e çështjeve gjyqësore në mars. Vërim që prokuroria ka thënë se do të reduktonin ose kanë propozuar disa reduktime dhe kanë reduktuar me 40 orë totalin e orëve që kishin kërkuar fillimisht. Megjithatë, ne mendojmë që është e drejta e akuzuarve të kemi gjykim të përshpejtuar dhe me këtë parashikim që ka dhënë ata, nuk ka të ngjarë që të mbarojmë në prill të 2025-s as afër asaj periudhe. Ne nuk e dim si shkon ky proces, të donim të na thotë prokuroria vetë ata nëse mendojnë që janë në rrugën e duhur dhe si synojnë që ta realizojnë kohën që kishim parashikuar. Gjithë po bëjun, po nda një për logaritë kjo që kemi bërë ne, dhe pastaj, le të në thoi prokuroria nëse kemi bërë ne si që duhet dhe mund të mbarojmë në pranverë të 2025-ës. Në shkurt të 2023-shit, ZPS-ja ka thënë që koha që i nevojitej ka qënë 500 orë. 525 orë, më falni. Ne tani përdorim të si nivel referencë. Morëm statistikat të premten pas dite, sa ko është përdorur dheri tani nga ana e prokurorisë. Dhe kjo e fundit, dheri tani ka përdorur 120 orë për pyetjet e veta. Kemi pasur 111 ditë në salën e gjyqit, që do të thotë, mesatarisht ka përdorur 1.08 orë në ditë për pyetjet e veta. Duke marrë parasysh ritmin që kemi ndjekur periudhën e shkuar. Si pas kalendarit aktual, kemi 71 ditë të mbetura në salën e gjyqit. 3 muajt e parë të 2025-ës duhet kemi të paktën 33 ditë në salën e gjyqit, nëse fillojmë më 14 janar dhe vijojmë me planifikimin 3 javë po, 1 javë pushim, 3 javë po, 2 javë pushim. Me kaq mund të realizojmë 33 ditë. Çka do të thotë se ngelen 104 ditë sall gjyqi para 1 prillit 2025-s. E shumëzojmë këtë me 1.08. O, që ka përdorë zëse a diri tani për pyetjet e veta, arrim shumatorja është 112 orë të mbetura për ZPS-n, duke filluar që tani deri në 1 prillit 2025-s. Ta kombinojmë këto me 120 orë të përdorura deri tani. Unë them që ne mund të bëjmë, do të thotë mund të bëjmë vetëm 232 orë pyetje deri në 1 prill të vitit tjetër. Çka do të thotë? Se mbeten 313 orë nga 545 që ishin në total të parashikuara në shkurt të 2023-shit. Tani, si parë parashtrimit të 21 majit, ata kanë reduktuar me 20 orë, që ka do të thotë mbeten 273 orë deri më 1 prill të 2025-ës. E zëmë se zbatëm regullën 153-154. Hajtë dhe supozojmë se marim parasysh të dëshmitarat që kanë dhënë deri tani, do të thotë që ZPS-ja ka përdorë më pak për pyetjet e veta sa që kishin treguar, për këshin thënë në shkurt 2023-shit.
Do me thënë mund të kushtuar rreth 75 orë gjithsej, por ngelen ende rreth 200 orë për ZPS-n që nga 1 prilli 2025-ës. Dhe nëse zbatojmë këtë për llogaritjen me 1.08 për orë në ditë, do të thotë që ne duam dhe 216 ditë në sallën e gjyqit që prokuroria të përfundoj me provat e veta, duke filluar nga 1 prilli 2025-ës. Dhe nëse zbatojmë rregull në 100 ditëve që kemi ne në vit, kjo do të thotë që ZPS-a mund të përfundoj provat e veta rreth majit të 2027-ës. Kjo është një hipotezë. Unë do të kuptoj ku që ndrojmë ne aktualisht, sigurisht që unë do doja që ndoshtë të ZPS-a që ja ke futur kotë, dhe ne do të përfundojmë brenda aprilit të 2025-ës, pra nverës të 2025-ës. Ne jemi të shqetsuar tani se nuk e dima po respektohet e drejta të akuzuarve për gjykim të përshpituar. Edhe në fakt rregulla 116 paragrafi 1 dhe 4, rregulla 118 1 d e përmendi specifikisht faktin që trupi gjykues do të marrë masa dhe të ndërmarrë masa për të realizuar një gjykim të përshpejtuar dhe trupi gjykues mund të marrë urdhra sipas nevojës për të garantuar një gjykim të shpejtë dhe të drejtë. Ndërsa rregulla 118 1 d thotë që trupi gjykues ka kompetenca për të përcaktuar kohën që duhet të ketë ZPS-ja në dispozicion për të paraqitur provat e veta. Sigurisht ne duhet donim të dëgjonim çfarë do të thotë ZPS-ja. Dhe nëse sipas ZPS-s nuk kemi gjykundi me datën e paracaktuar, do doja që trupi gjykues të atëherë të vendosë disa kufizime në mënyrë që të përfundoj prokuroria me provat e veta brenda pranverës së 2025-s. Gjykatësi, me që jeni në këmbë, e vlerësoj për llogaritjet matematikore që keni bërë, ju nuk i kontrollova të gjitha, po i vlerësoj. Po ju, çfarë detyrimi keni në këtë rast? Mishetiç, jam i hapur për të gjitha idetë, gjykatësi, nuk të bëra këtë pyetje. Çfarë detyrimi dhe mendimi keni ju për të përshpejtuar këtë çështje gjyqësore? Mishetiç, të mos çojmë kohë dëm, ky është detyrimi ynë. Po unë nuk mendoj se ne kemi çuar kohën dëm. Dhe do të përgjigjem madje kështu. Nuk është në dorën e të akuzuarve, jo, do të them kështu. Kursimi i kohës nuk do të thotë që ne ta kursojmë kohën duke mos u bërë kundër pyetjeve dëshmitarve. Është e drejta e të akuzuarve kjo. Dhe unë mendoj që mbrojtja ka qenë shumë e kujdesshme, është pajtuar me aplikimet si pas regullës 153, i kemi reduktuar kundur pyetjet, i kemi reduktuar parashikimet që këshim dhëmë paraprakisht për të gjithë dëshmitarët, të gjitha kundur pyetjet tona. Unë jam i hapur për të gjitha propozimet që mund më jepni ju, por nuk duhet të sakrifikojmë të drejtat të akuzuarve, që do të thot nuk duhet të bëjmë ne pyetë kundur pyetjet dëshmitarve, në kuris të akuzuarve. Pra, nëse kam bërë prologaritjet si gjduhur unë, ose kam një... Atëherë mendoj që kemi një problem strukturor. Dhe nuk mund të zgjidhet ky problem duke thënë mbrojtjes reduktoni ju kundër pyetjet tuaja. Unë kam statistikat, të gjithë kemi statistikat. Sa i takon pyetjes së sa ta kompjutës dëshmitarve, është trupi gjykues që përdor 1/3 e kohës. Trupi gjykues bën pyetjet të shtjelluara për dëshmitarët dhe është një nga palët që po bën pyetje. Kështu që kjo është një përpjekje që duhet ta ndërmarrim të gjithë së bashku, mos më keq kuptoni, po mendoj që kemi një problem strukturor. Dhe do doja të më thoshte prokuroria që e kam gabim, por ama nëse nuk jam gabim, duhet ta trajtoj. Nga pikpamja strukturore. Gjykatësi do flasi prokuroria patjetër. Po, kemi parashtuar faktin këtu që dhe ju keni kërkuar ko shumë të madhe, edhe prokuroria i ka përllogaritur tani dëshmitarët në bazë të përllogaritjes kohore që kishit bërë që ishte e tepërt. Edhe ju nuk keni reduktuar kundër pyetjet. Dhe nuk keni qenë shumë efikas në kundër pyetjet tuaja. Dhe kohët e fundit keni parë dokumente nga sekretaria, nga njësi administratës së gjykatës. Ma se dhe si një pak dokumenta. Po,
dy bloqet e fundit që kemi pasur ne me dëshmitarët, 6 javë gjykim në total, mbrojtja e veselit, nuk e marë si pas rendit. Thjesht këtë kam të parën këtu për momentin. Mbrojtja e veselit ka kërkuar 11 orë e 15 minuta për kundër pyetjet. Dërko që ja përdor vetëm 3 orë e 5 minuta. Dhe do të thotë që kështë kërkuar 8 orë, po thuaset 8 orë ekstra. Mbrojtja e Selimit kishte kërkuar për kundër pyetjet 16 orë e 20 minuta dhe ka përdorur në të vërtet 5 orë e 28 minuta, çka do të thotë që kishte kërkuar 10 orë ekstra. Dhe ka përdorur vetëm 33% të totalit. Mbrojtja e Krasniqit ka kërkuar 14 orë për kundër pyetjet dhe ka përdorur në të vërtet 3 orë e 23 minuta, çka do të thotë që ka llogaritur ekstra rreth 10 orë. Pra, ka përdorur vetëm 23% të totalit. Mbrojtja e Thaçit kishte kërkuar për kundër pyetjet e veta 26 orë e 30 minuta dhe ka përdorur në të vërtet 13 orë e 35 minuta kundër pyetje. Çka do të thotë, ka kërkuar rreth 13 orë ekstra dhe ka përdorur vetëm 50% të kohës që kishte kërkuar fillimisht. Nuk po hy në thellësi për mbrojtjen e viktimave, se mbrojtja e viktimave ka qenë shumë e kujdesshme me kohën që kishte kërkuar. ZPS-ja kishte kërkuar 5 orë e 44 minuta. Tani, ky është këta statistika të një AGJ-s. Çka do të thotë? Kanë qënë 28 orë që ishe kërkuar, që nuk janë shfrytzuar, dhe kjo nuk në ka lejuar në të thërasim dëshmitarë që mund të këshim thirë në të vërtet, sepse ishim parashikuar këto për kundër pyetjet që në fakt nuk u realizuan. Vërtet ju këni thënë të gjithë që do të reduktoni pak kohën që kishit kërkuar fillimisht, po këtë nuk mund të bëni pak minuta para se të fillon në kundër pyetjet. Apo kur fillon seansa, kur do të bëni kundër pyetjet. Kjo nuk në ndimon ne. Është rëndësishme që ta japim për logaritje në goxha para prakisht. Të shojmë ku do të dëshmoj, për qëfar do të dëshmojnë, dhe ta bëjmë për logaritje në kundër pyetjeve si pas rastit. Se 28 orë që nuk janë shfrytzuar për kthehe në 9 ditë sallë gjyqi që nuk është përdorur. Kjo është një problem, do të vijojë të jetë një problem. Dhe unë e kuptoj dhe e vlerësoj që jeni përpjekur të jeni sa më efikas në kundër pyetjet tuaja. Nuk ka kur farë dyshimi. Unë e shoh që ju po punoni së bashku, po bashkërëndoni me njëri tjetrën, e diskutoni pyetjet që keni në kundër pyetje, përpiqeni të bashkërëndoni gjatë këtij procesit. Unë e di që ka dhe momente që s'mund ta bëni këtë, por do të ishte shumë e dobishme sikur ta shohim në kohë të mjaftueshme para prakisht kohë që na nevojitet për kundër pyetjet. Nuk po ju fajsoj, po ju them që kjo është një nga pjesët e problemit. Mishetic, e kuptoj këtë gjë. Shpresoj që për logaritjet që do kemi të ardhmen të jenë më realiste. Po, më fakt nuk kemi quar 9 ditë dëm. Gjykatë bë 2 ditë po, është e sigurt. Mishetic, kur ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për shkak të rregullës 153, më duket. Gjykatësi. Po nuk ka rëndësi, në fund të fundit nuk u realizuan këto ditë. Mishetic, e pranoj këtë. Po duhet të shohim këtë aspekt. Dëshmitarët nuk përgatiten një muaj paraprakisht. Kjo na ndikon ne. Ne marrim dosjet, përgatitemi sa më shumë që të mundemi një javë përpara se të vijë dëshmitari. Dhe prandaj kjo ndikon në përllogaritjen kohore që japim ne. Por dua të them edhe këtë, nuk mendoj dhe e pranoj 2 ditë që kanë shkuar dëm. Po nuk mendoj se ky është thelbi i problemit. Të gjejmë një zgjidhje se si mund të kemi më shumë dëshmitar në dispozicion. Sepse kemi parë jurisprudenca të tjera ndërkombëtare, të gjithë ne. Unë nuk e di pse po ndodh vetëm në këtë proces gjyqësor, dhe s'ka ndodhur procese të tjera gjyqësore. Dhe në një farë mënyrë fajsohet mbrojtja. Ne s'kemi dëshmitar të gatshëm këtu, pse mos kemi dëshmitar gati ne?
gjykatësi zakonisht i kanë dëshmitarët gati, po ndonjëherë nuk e bëjnë dot sepse nuk e di se sa kohë duhet mbrojtjes për të bërë pyetjet e veta. Gjykatësi në rregull. Kaq doja të thoja unë. Ky është vetëm një nga elementët. Do doja të më flisin të tjerë, zoti Emerson u çuan në këmbë, kështu që merr dhe fjalë. Emerson. Më dëgjoni? Nuk dua të çoj kodëm duke diskutuar për gjegjësitë që ka prokuroria, që ka detyrim dhe ka barën e provës, dhe ta bëj realizimin e të paraqes provat në mënyrë efikase, dhe mbrojtja po bën të pamundur në kohë të mjaftueshme paraprakisht, por kjo është e kombinuar me momentin që marrim informacionin për dëshmitarët. Po, ne duhet të marrim shënimin përgatitor dhe atëherë mund të themi sa kona nevojitet realisht. Dhe ne këtë vendim mund të marrim vetëm kur shdyqojmë pyetjet, të shojmë çfarë del gjatë pyetjeve dhe në duhet të përgatisemi. Në njëherë, disa nga aspektet i ka trajtuar Mishetiç, në njëherë çështje për kthimi, po është e pamundur që të pritet që ekipet e mbrojtjes të reduktojnë kohën për kundër pyetjet në bazë të asaj që thot ekipi tjetër i mbrojtjes. Kjo është e padrejtë, edhe është e padrejtë që të fajsojemi ne për mungesën e efikasitetit të tyre. Sepse kur përfundon dëshmitari, është detyra e prokurorisë. Gjykatësi, nuk kemi këto të ofendojnë persona. Emerson, s'po ofendoj njëri, gjykatësi po jo ofendon. Na thuaj çfarë mund të bësh. Gjykatësi metro, zëti Emerson, të PNJ-ja në disa raste ka vendosur kufi për kundër pyetjet. Dhe këtë po diskutojmë dhe këtu. Ka gjykata që i kanë përcaktuar, i kanë vendosur disa kufi mbrojtjes, dhe i kanë lënë që vetë ekipet të da gjenë një farë dakordësie sa pyetjet do bëjë gjithse cili. Emerson, ose të bëjnë dhe parashikimet paraprakisht. Unë më kanë thënë që në fillim, kjo është problemi kohor. Dhe kjo vjen për shkak të prokurorisë. Po çështja është kjo. Mund ta them fjalë më të thjeshta këtë. Pavarësisht shkurtimit që ka të vogël që ka bërë prokuroria, kanë ngelur të pak një 101 dëshmitar që duhen thirrur në gjykatë, dhe deri tani, për një vit, kemi bërë vetëm 66 dëshmitar. Ky është qëndrimi ynë. Dhe ne e kemi kuptuar kështu, si që ju ja kishit bërë qartë prokurorisë, të ishin të kujdesshëm, sepse vetëm 2 vjet kishin në dispozicion për paraqitjen e provave të tyre. Dhe tani e vjet përgjegjësia mbrojtjes dhe jemi në një situatë ne ku është e qartë që ky parashikim kohor fillestar nuk do të respektohet kurse si. Qoftë tani për fajtë të mbrojtjes, për fajtë të prokurorisë ose për fajtë të dyja palëve. Fakt është që mbrojtja e Veselit ka kërkuar vetëm 43 orë e 33 minuta për kundër pyetjet. Ka përdorur, më falni, deri tani kaq, 43 orë e 33 minuta. Trupi gjykues ka përdorur 44 orë e 46 minuta. Pastaj lindin pyetje nga pyetjet e gjykatësve dhe për këtë ne kemi shfrytzuar 21 orë e 59 minuta deri tani. Siç tha zoti Mishetiç, është përgjegjësia të gjitha palëve që ky gjykim të kryhet brenda një afati të arsyeshëm, po unë nuk e pranoj që ju të thoni që përgjegjësia është e mbrojtjes dhe jo e trupit gjykues. Trupi gjykues ende shumë mirë sa kohë do të nevojitej paraprakisht. Gjykatësi Smith, nuk po thot njëri që keni tërësisht ju fajin. Thjesht e bëra këtë pyetje sepse zoti Mishetiç kërkoi që të bëj konferencë për ecurinë e çështjes dhe thjesht po ju jap juve fjalën që të jepni mendimin tuaj se ku qëndron problemi. Përpara se sa fillon të jeni fajin dikujt, thjesht jepni qendrimin tuaj. Emerson, nuk po mundohem që të jetë fajin askujt. Gjykatësi Smith, po mundohen e ta bëni këtë gjë. Zoti Emerson, nuk e di sepse mendoj kështu, gjykatësi Smith, sepse unë nuk po mundohem të vogishtin askujt.
Gjykatësi Smith, a jeni e interesuar që të gjeni zgjidhje këtij problemi apo thjesht doni të flisni me qenë se jeni ngritur? A ka ndonjë gjë tjetër që dëshironi të thoni, zoti Emerson? Emerson, po, dua të di se pse po më akuzoni që po fyej dikon. Gjykatësi Smith, unë thashë që po e fyeni prokurorin. Kështu që duhet vazhdoni më tej, Emerson. Nuk duket e drejt, nuk më duket e drejt që një avokat mbrojtës të mund të ta trajtoni kështu sa herë që ngrihet dhe merr fjalën. Gjykatësi Smith, sa herë që ngriheni dhe merrni fjalën? A përfundojmë me kaq? Emerson, nuk mendoj që po them asgjë tjetër, nuk mendoj që po ofendoj njëri, thjesht po flas në mënyrë normale dhe po bëj parashtrimet e mia. Gjykatësi Smith, ka ndonjë gjë tjetër që doni të thoni diçka përpara se sa të përfundoni? Emerson, nuk kam mbaruar akoma, kam dhe gjysmën e gjërave për të thënë. Por, ajo çfarë po them, është që ekipet e mbrojtjes nuk mund të bëjë vlerësim më të mirë të kohës së tyre për kundër pyetje, derisa të kenë dëgjuar ekipet e tjera. Kështu që nuk mbetet asgjë nga ne të bëjmë vlerësim më të mirë. Dhe, në qoftë se ne po mundohemi që të rishikojmë vlerësimet tona të kohës për kundër pyetje. Sigurisht që ne duhet që vlerësimet të mbajmë sa më të arsyeshme të jetë e mundur. Por nga ana tjetër, trupi gjykues më thotë që pse po flisni kaq shumë, por çështja është që ne duhet që të jemi të japim vlerësime sa më të mirë gjë cilën bëjmë, por nga ana tjetër nuk mundim të vlerësojmë më të mirë atë kohë nëse nuk kemi dëgjuar pyetjet e ekipit ose ekipeve të tjera. Nga ana tjetër, edhe në qoftë se shkurtojmë kohën, ju na kritikoni sepse nuk e përdorim gjithë kohën e parashikuar paraprakisht. Ajo që mundojmë të them është që vlerësimet mund të bëjmë vetëm në kontekst. Dhe me gjithë respektin, më lejoni të them të njërë tjetër që nuk po ofendoj askënd. Gjykatësi Metron, zoti Emerson, për parë se të thuleni, a e kuptova drejt parashtrimin tuaj që po naftoni ne që të përcaktojmë kufin sa i takon kundër pyetjeve të mbrojtjes, duhet jem i qartë që e kuptova si duhet. Emerson, thash në fillim të gjykimit, kam ngritur këtë që si argument që mbështetur në përvojën e TPNJ-s, ekziston standardi i kohës së kufizuar, së limitit të kohës. Kështu që prokuroria, në varësi të metodës së ofrimit të provave, mund të bëj vlerësimet e veta, dhe nga ana tjetër i takon trupit gjykues që të vlerësoj se cili do të jetë kufiri për gjitha palët. Megjithatë, mënyra se si kanë vjuar gjërat deri tani, duke si kur kemi arritur të thuaj se në mes të procesit dhe duket se në qovë se nuk merë një mas drastik ose në qovë se nuk vendoset ndryshe se i takon procedimet më tej, nuk do të mund të përfundoj prokuroria çështje e saj ose provat e saj deri në vitin 2027. Nga ana ime, unë e gjej kufin të kohës shumë të dobishme sa i takon përqendrimit të kundërpyetjet në pjesën më të madhe të çështjeve. Në qoftë të se, do sugjeroj që mbrojtja nuk ka vepruar në mënyrë të ndërgjeshme, atëherë mund të konstatohet kjo gjë. Kjo është një ndër mënyrat ose është një prej metodave që mund të përdoret në mënyrë të tillë që të kufizohet më shumë kohë. Gjykatësi Smith nuk ka pikë dyshimi që e kanë ngritur këtë argumentet e më përpara gjatë trajtimit. Ka pasur një lloj rezistence nga palët e tjera dhe këtë e kuptoi. Kështu që për këtë arsye deri tani jemi munduar që t'ju lëmë ju në dorë që të bëni vlerësimet tuaja, po mbas e ka ardhur koha që ta mendojmë edhe këtë si opsion. Zoti Roberts, fjala për ju. Roberts, faleminderit nderuar gjykatës, mirëdita të gjithë. Shembulli i 20 minutave të fundit të tregon pikën ku jemi, qëndrimin ku jemi. Pra, unë dëgjova zotin Emerson, dëgjovam gjithashtu edhe zotin Misetich, dhe në qoftë se nuk do i kisha dëgjuar të dy ekipet e mbrojtjes, ndoshta vlerësimi që do kisha dhënë unë për kohën që të nduaj për të parashtruar argumentet e mia, si mbrojtja e zotit Selimit, do kishte qenë më gjatë se sa parashtrimi që po bëj aktualisht.
Megjithatë, e vetmja gjë që ndoshta përveç atyre që thanë kolegëve me të cilat jam plotësisht dakord, e vetmja gjë që do thoja është që do ishte më mirë që përcaktoj koha se kur na jepen shënimet përgatitore nga prokuroria, sepse shënimet përgatitore mund ta ndihmojnë shumë sa i takon vlerësimeve të kohës. Sa më herë ti marrin këto shënime përgatitore, aq më shpejt do ta kemi ne mundësinë që të bëjmë ju përgjigjimet sa i takon vlerësimeve për kundër pyetjet. Ne mundohemi që të jemi sa më transparenti të mundur, nuk është se bëjmë vlerësimet, nuk është se ju informojmë për kohën që na duhet për kundër pyetjes sa për të kaluar kohën. Kështu që të paktën mua personalisht kjo është një ndër gjërat që do më ndihmonte për bërë një vlerësim më të mirë. Gjykatësi, faleminderit që ngritët të çështje, do të diskutojmë me panelin të pikë. Zonja Lagero, zoti Elis, fjala për ju. Elis, faleminderit. Atëherë, sa i takon mënyrë se si do të vazhdojmë më tej? Në base, do ishte mirë që të koordinohemi paraprakisht, sepse kemi ka pika të cilat mund të trajtohen paraprakisht marrjes në pyetje. Kjo është pjesërisht shpjegim i faktit sepse orët që kemi përdorur për kundër pyetje kanë qenë më pak se sa vlerësimet paraprake. Është po ashtu e vërtet që në blokën e mëparshëm ka pasur ca dëshmitar që kanë ardhur viva voce për të dëshmuar, megjithatë nga ana tjetër është e vështirë për ne që të japim vlerësimet e plota të orëve që na duhet, sepse varet se çfarë do të thonë këta dëshmitar në sallën e gjyqit, më shumë se sa çfarë kanë thënë ato në deklaratat e mëhershme të tyre. Në përpjekje për të qenë konstruktiv, së pari, a mund pajtohem atë që farë ngriti zoti Roberts, që shpesh shtysa për ne, për ulljen e kohës që na duhet për të marrë në pyetje dëshmitarët, është koha kur marrim shënimin përgatitore të prokurorisë. Dhe për këtë arsye duaj që të mbështes propozimin e zotit Roberts. Do ishte shumë mirë për ne që ti marrim të shënimin përgatitore më parë. Po ashtu, mendoja sot dhe e një sugjerim tjetër që të kemi gjithmonë një dëshmitar rezervë që jep dëshmi përmes videolidhjes, çfarë do thotë që nuk është e nevojshme që dëshmitari të vijë dhe të jetë këtu në hak në pritje të ardhjes në sallën e gjyqit, por mbase një prej mënyrave është që dëshmitari të jetë në pritje edhe të jetë dëshmitari që do të jap dëshmi përmes videolidhjes. Këtu janë dy komentet e mia në këtë fazë që mbase mund të përshpejtonin procesin. Po ashtu, ne shohim që kanë ngelur dëshmitarë të tjerë për të vazhduar, po ndërkohë nga ana tjetër, redaktimet janë goxha mbrapa dhe nuk mendoj që do ketë mundësi që prokuroria të përfundoj në afatin e përcaktuar përpara në periudhën 2025-s. Gjykatësi Smith, do thoja që procesi i dhënies së dëshmisë përmes videolidhjes nuk është kaq i thjeshtë, sepse është e rëndësishme për neve që të sigurojmë që stafi i një agjenci të pranishëm në vendin ku jepet dëshmia. Megjithatë, e kuptoj qëndrimin tuaj. Në rregull, zotë prokuror, nuk mbeteni dhe ju pa folur, kështu që do dua që të flisni dhe ju tani. E sigurisht që fillova nga ana tjetër e sallës sepse kërkesa erdhi nga zoti Misetich. Sigurisht që zoti Misetich bëri pastrimet e veta ashtu dhe palët e tjera. Ndërkohë që ka ardhur juve rrata tani, a mund të shpjegoni se si do të realizoni afatin e prill 25-s, se nuk na duket sikur do jetë mundur që ju të përfundoni deri në prill 25-s. Halling, e kuptojmë, ne jemi të interesuar që ta zgjidhim të çështje. Në fakt kemi bërë hapa pozitive për të raportuar që prej konferencës për zgjidhjen e çështjes në shkurt. Kam disa statistika për t'ju dhënë. Që për e konferences për esërujnë në qështjes në më 21 shkurt, ne kemi përfunduar 26 dëshmitarë dhe kemi njoftuar 124 dëshmitarë në listën tonë për të thritur si pas regullës 154. Kanë kaluar 3 muaj që për esaj seance dhe që për esaj kohë ne kemi thirur 22 dëshmitarë. Kjo është një ritëm i përshpejtuar. Në njoftimin e 21 maj 2025, ne kemi thënë gjithashtu që 23 dëshmitarë të tjerë të cilët nuk është nevojshme të jenë në sallën e gjyqit për të dhënë dëshmi. Pra kemi 20 dëshmitarë të thritur dhe 23 dëshmitarë të tjerë për të cilat procesi është thjeshtuar, kështu që totali është rreth 100 dëshmitarë. E di që zoti Emerson tha që ka qenë 101, megjithatë janë 104, domethënë nuk janë pak më tepër se 101 që përmendi zoti Emerson. Sa i takon
shkëmbimit në fund të konferencës për zhvillimin e çështjes ose marrëdhënien ndërmjet palëve, ku trupi gjykues tha që shkurtimi i dëshmitarëve nuk është thjesht ose racionalizim i duhur i procesit, dhe kjo jepet në faqen 12107 të transkriptit. Kështu që pashtrimi ynë është që ne jemi përgjigjur siç duhet kërkesës së gjykatës. Dhe kjo përgjigje ne e vrejmë që është shoqëruar me masa nga trupi gjykues për të përmirësuar efikasitetin, duke shtuar kështu orët e seancave, duke nxitur shkurtimet e vlerësimeve në kundërpyetje dhe duke lejuar gjithashtu përshpejtim më të madh ose ecuri më të shpejtë procesit. Ne do të vazhdojmë që të rishikojmë dikimin e dëshmitarve dhe dëshmive të tyre dhe pranimin të dokumentit, si dhe shpresojmë që të vazhdojmë me procesin e përshpejtimit të dëshmive të dëshmitarve. Ne do të bëjmë çfarëdo gjë që kemi në dorë, çfarëdo gjë që është e mundur në mënyrë që të mund të vazhdojmë në mënyrë të përshpejtuar për çështjen. Ne nuk kemi asgjë kundi afër maj të 2027-s me shifrat që kemi. Shifrat e Zotit Misetic, nuk kemi kohë të mjaftueshme për të kontekstualizuar ato të gjitha. Megjithatë, me aq sa dëgjuam, duke filluar nga shkurti 2023-shit, dhe duke marrë parasysh të gjithë racionalizimin e ndodhur që prej atyre, si dhe orët e vlerësuara në pyetjet drejtpërdrejta nga prokuroria, e vërteta është që orët që janë tashmë prokurorisë janë shumë herë më pak se sa shifrat e dëgjuara. Po ashtu sa i takon ritmit përshpejtuar dhe marrja e drejtpërdrejtë në pyetje nga prokuroria ka ndryshuar, pra koha që i është dashur prokurorisë nga shkurti në vijim nuk është më aq më sa ka qenë më përpara. Tani sa i takon kundërpyetjes dhe sa i takon përqendrimit tek pyetjet e përsëritura, sepse kjo është një çështje e cila është mbitur nga trupi gjykues në shkurt të këtij viti. Gjithmonë mirëpritet ulja e orëve të planifikuara nga mbrojtja më herë, sepse askush nuk do që pyetjet të përsëriten. Dhe është më mirë që të bëhet njoftimi shkurtimit të orëve të planifikuar paraprakisht se sa të mos bëhet fare. Megjithatë, ne kemi thënë që na duhet informacion më i gjerë, siç është identifikuar nga trupi gjykues, që të japim pra informacion më të gjerë sa i takon kundërpyetje. Kur tha Zoti Misetic që dëshmitarët përgatiten një javë më përpara, unë besoj se kjo shpjegon një pjesë të madhe të redaktimeve të vonuar që po shohim. Megjithatë, nuk mund të funksionojë kështu. Nuk mund të përgatiteni, nuk mund të përgatitet ekipet e mbrojtjes për dëshmitarë vetëm një javë përpara. Kështu që thjesht do të bëja pyetjen, çfarë punë bëjnë ekipet e tjera sa i takon njoftimeve që ne japim paraprakisht, në qoftë se mbrojtja thjesht kufizohet tek një javë më përpara dëshmisë së dëshmitarit për të përgatitur dëshmitarin në fjalë. Ju bëjmë thirrje trupi gjykues që të marrë një qëndrim sa i takon uljes ose zvoglimit të numrit orëve që përdoren nga mbrojtjet për kundërpyetjet, sepse mendojmë që kjo është një ndër mënyrat se si mund të jemi më efikas. Gjykasi Smith, duhet që shënime përgatitore të përgatisni më herët, jo vetëm 2 ditë përpara kohës kur dëshmitarë vinë këtu. Pra, në qoftë se juve nuk i përfundoni shënimet përgatitore më herët, nuk besoj që ka shumë gjë për të bërë mbrojtja. Halling, e kuptojmë që shënimet përgatitore mund të ndryshojnë kompleksitetin e dëshmitarëve dhe mund të ndryshojnë gjithashtu edhe kohën. Megjithatë, jo gjithmonë ndodh kështu, sepse pjesa më e madhe e shënimeve përgatitore janë në përputhje me atë çfarë dëshmitari ka thënë më herët. Mendoj se ajo çfarë shohim këtu konkretisht është ajo çfarë aludohet nga Zoti Misetic. Domethënë koha kur përpara se sa të jap dëshmitari dëshminë është koha kur mbrojtja e kupton më mirë se çfarë pyetje është të bëjë. Ne e kuptojmë që në rastet e caktuara shënimet përgatitore mund të ndryshojnë pistat e kundërpyetjeve të mbrojtjeve, megjithatë shtojmë këtu që ka edhe elemente të tjerë të cilët mund të kenë ndikim në shkurtimin e kohës. E kuptoj që do ishte më mirë që shënimet përgatitore të jepen përpara fatit 24 orë, megjithatë ne do të mundohemi që shënimet përgatitore të japim sa më përpara dëshmisë dëshmitarit në sallë. Gjykatësi Smith, po në që se ne do të ndryshojmë kohën,
kur duhet të dorëzoni shënën përgatitore. Mund ta trajtoni këtë gjë? Megjithëse kam përshtypjen që do vendosim neve do duhet që të merrni masat përkatëse. Gjykatës me tron. Kam disa pyetje për ju, zoti Haling, lidhur me disa prej sugjerimeve që janë bërë nga mbrojtja për dhe një sugjerimi ime. Atëherë, si pyetje plotësuese e pyetjes së bërë nga gjykatësi Smith, dua t'ju pyes, sa kohë përpara ardhjes së dëshmitarit në sallë keni mundësi që të dorëzoni shënimin përgatitor? Atëherë, pajtohem me juve që disa shënime përgatitore janë më të rëndësishme se të tjera, sa i takon përgatitjes së ekipeve të tjera. Megjithatë, për dëshmitarët të rëndësishëm, kur mund t'ja jeni shënime përgatitore trupi gjykuese dhe palëve të tjera? Haling, natyra e seancave përgatitore është seancat përgatitore ndodhin përpara pak para se sa dëshmitarët japin dëshminë. Pra, duhet së pari që dëshmitarët të vinë këtu dhe ne nuk mund të realizojmë një seancë përgatitore në më pak se sa një javë përpara seancës në fjalë. Ndonjëherë mund të ta bëjmë 3 ditë përpara ose 4 ditë përpara, por nuk i bëjmë seancat dot përgatitore 2 muaj më përpara. Gjykatësi Smith, nuk besoj se ne po mendojmë që ju të mund të realizoni shënime përgatitore 2 muaj për para. Korrigjoni që të kam gabim. Zoti Metro, rreth një javë po flasim këtu. Haling, disa prej tyre janë para një javë, ose disa prej tyre pak më shumë, ose më pak se sa një javë, por nga tjetër, duhet ju japim mundësin dhe kohën dëshmitarve që kenë mundësi që të lezojnë deklaratat e më parëshme. Kështu që atyre ju duhet një dritare kohë, ju duhet një kohë e caktuar në mënyrë të tjetër që të mund të lezojnë të gjithë dëshmitë më parëshme për pare se sa ne të arrim të pjesa e shënimit përgatitorë. Kështu që ne nuk duam që të caktohet një afat kohor i tjil që të deturoj ardhje në dëshmitarve goxanë për para. Me gjitha të, në përgjithsi, ne jemi në gjëndje vetëm thjesh për të bërë dorëzime në shërbimin përgatitor, si pas i afatit për një dite ose 24 orësh. Zoti Roberts, nuk e kuptoj, nuk e di sepse ka në i vështërsi këtu që seancat përgatitore të mund të bëhen përmes videolidhjes, ne nuk duam që të krijojmë probleme me dëshmitarët në kuptimin që të sjellim këtu gjithë më parë se ato do duhet që të vinë për të qenë dëshmitar, megjithatë mendojmë që ka alternativa të tjera që mund të çojnë planifikime më të mira. Për shembull, një prej avantazheve të pandemisë është që shumë gjëra mund të bëhen përmes videolidhjeve, ndërkohë që më përpara pandemisë kemi menduar që gjëra të tilla ndoshta nuk ishin të mundura. Kështu që nuk shikoj absolutisht asnjë lloj vështirësie që me disa prej dëshmitarëve të mëdhenj ose kryesorë që do të japin dëshmi në të ardhmen afër, nuk shikoj ndonjë problem fare që seancat përgatitore të mund të realizohen përmes videolidhjes. As më tepër po bëhet fjalë për deklarata të marrë nga dëshmitarët me dëshmitarë caktuar, cilat janë marrë 4 ose 5 vite më përpara. Mendoj që sa më shpejt të filloj prokuroria me seancat përgatitore, aq më mirë do ishte për neve dhe aq më herët mund t'i merrnim shënimin përgatitor nga prokuroria. Gjykatësi Smith, doni të jepni përgjigje zoti Haling? Haling, nuk mund ta bësh të përmes videolidhjes. Është e rëndësishme që të kesh stafi të shkojë në vendin kur është dëshmitare, kështu që për neve është rëndësim shumë i madh që të shkojmë aty ku është dëshmitare dhe pastaj të bëhet lidhja me gjithë të tjerët në mënyrë të tillë që mund të realizohet seanca përgatitore. Një tjetër pikë ose aspekt që do të ngrija është që një pjesë e procedurës përgatitore për dëshmitarin është përcaktuar nga ky trup gjykues në kuptimin e sigurimit të mirëqenies dëshmitarëve përpara se sa ata të përgatiten për gjykim. Pra, është e rëndësishme për ne që njerëzit të ndjenë rehat përpara se sa të vinë dhe kjo është pjesë e procedurës së përgatitjes së dëshmitarit. Në qoftë se kjo procedurë ndodh shumë praktikisht në një kontekst abstrakt, atëherë nuk do të ketë efikasitet mjaftueshëm për dëshmitarët në kuptimin e ardhjes së dëshmitarit dhe dhënies së dëshmisë së tij. Pra nuk mund të kemi një shkëputje ose një ndek të madh nga koha kur vjen për seancën përgatitore dëshmitari deri në momentin kur ai jep dëshmi përpara trupit gjykues. Gjykatësi Smith,
Sa kohë e merrni dëshmitarin këtu përpara se sa të jap dëshmi, domethënë kur vjen për seancë përgatitore, nëse mund ta thoni këtë gjë. Zoti Halling, mund t'jap sa informacion përgjithshëm, domethënë e para, dëshmitarët duhet të udhtojnë, pra duhet që të kenë mesatarisht një ditë në dispozicion për t'u familiarizuar me procesin, duhet të kenë mundësi që të lexojnë gjithë deklaratat në parshme, dhe duhet që të kemi seancat përgatitore, pastaj të shkruhen shënimet përgatitore, të lexohen atij. Dhe në që se e merë të gjithë këtë proces nga fillim deri fund, kjo merë gati një javë, ose pjesën ndërmuese të javës. Do të ne mundohemi që organizimin ta bëjmë në mënyrë të tillë që dëshmitarët mos duhet që të qëndrojnë në këtë proces më shumë se sa mund të jetë e nevojshme. Gjithashtu, kur është koha më e përshtatshme, sa kohë ju duhet mes dy dëshmitarëve, pra që të merrni dëshmitarin në radhës? Prokurori, përgjigja është pas kohës sa është e mundur, por sigurisht, gjykatësi, sa kohë u duhet atë? Sa kohë për para u duhet që atyre pra mbrojtja të reagoj, që ty jape vlerësime të kohës që u duhet për marrën pyte nga natyre sa më të sakta, prokurori? Natyrisht në qëse kjo jepet me përgjigjen e tyre të njoftimi, që është shpesh disa muaj për para dhe njësë dëshmis, ne mund të jemi në një situatë t'il të rap që t'i përdorim këto shifra, të numra. Në qëse na jepet një vlerësimi kose duar shumë për para, atëherë në mund t'a përdorim të kërë gjykatësi. Duke që mbrojtja po thotë që ju, për para që të bëjnë një vërësim të tijil, ju duhet që të kenë qasje në shënimin përgatitor, dhe atë se kanë për para një javë që të japë dëshmin personin radhës. Prokurori, ne pranojmë, dhe kjo është ajo që ne kundërshtojmë, pra se mund të duke, me gjithse pranojmë që shënimet përgatitore mund kërkon që mbrojtja të bëje pyetje shtesë, apo të ndryshoj vlerësimet e tyre. Nuk mendojmë që ato përbën një dalim të madh, apo që janë shkaku kryesor i ndryshimit, ose që t'jenë para kusht i marjes, apo dërzimin nga në mbrojtës së vlerësimeve më të sakta. Në gjyka cimetro, kam një pyetje për ju, zoti Halling, dhe ndoshta më shumë kërkojnë nga ju që të më sigurojnë, të më rikonfirmojnë më shumë se sa një përgjigje, po ju pyes kështu. Ne kemi një vit paka shumë që po marrim dëshmin nga dëshmitarët edhe ju jeni i qartë tashmë se çfarë dëshmi keni në provë për që keni ju për rastin tuaj. Dua të kuptoj cilat janë përpjekjet që po bëhen për të bërë këtë vlerësim me qëllim që një që potencialisht të zvoglohet numri i dëshmitarëve dhe së dyti të përdoret në mënyrë të arsyeshme rregulla ekzistuese. Një 5-3 apo një 5-4 në veçanti që të mos thrasin dëshmitarë që janë përsëritës. Prokurori, ka shumë faktor që ndërhin në vlerësimin nëse dëshmitarët duhet të hiqin apo jo, si që thash më herët. Njëri prej këtyre faktorëve kryesor në mos kryesori është vlerësh disponueshmëria e provës zëvendësuese për alternative, që nëse dëshmitari që dëshmon për të njëjtën temë është dëgjuar apo dokumentet janë tashmë të pranuara që këto mbulojnë dëshminë e dëshmitarit, kjo është faktor madhor në marrjen e vendimit nëse është akoma nevojshme apo të thyet ky dëshmitar. Pra për të dorëzuar dëshminë e tyre me shkrim apo për të hequr fare. Këto janë ka dhe faktorët e tjerë, me gjitha të përfshirë dhe rëndësine e dëshmisë në këtë lënë, në këtë qeshtë, nivelli bashkëpunimit me të dëshmitarit, zhvillimet procedurale në procesin gjyqësor, dhe nuk është vetëm kaq, ka dhe më shumë. Gjyka, si sa për këtë planimit, zoti Mishetiq ndoshta e theksoj pak më të e për atë që po kërkon të që thoshte një djabë më përpara. Një gjë që ndoshta mund të bëni që të përpiqni të ndihmoni procesin, është në qoftë se në një moment caktuar vendosni që të mos frisni një dëshmitar,
me qëllim që mbrojtja të mos ketë të përgjithë, mos i duhet të përgatitet për këtë dëshmitar, apo në rastit kur ju trajtoni dëshmitar sipas rregullës 154, 153, a është do të ishte mirë që kjo njoftim të jepet sa më shpejt mbrojtës me qëllim që ata të mos përgatiten për një dëshmitar që nuk do të jap dëshminë në gjykatë. Prokurori, po. Dhe kjo është në fakt politika që ne po zbatojmë në pajtim edhe me udhëzimet edhe dhëna nga trupi gjykuesi në kaluarën si pas rregullës 153, dëshmitarët pas rregullës 153 për shembull, për para që dorëzohet çdo lloj kërkese, ne dërgojmë brenda palëve pra mbrojtjes njoftim duke thënë që dëshmitarët do të paraqiten sipas rregullës 153 dhe siç në rregullën në kërkesën sipas rregullës 153 në rastet kur ne kundër përgjigjes sot ka disa dëshmitar që dëgjohen apo merren sipas rregullës 154. Gjykatësi Gaynor para disa muajsh zoti Halling e keni bërë qartë që prokuroria ishte e bindur që do të për fundonin që është një tyre për para fatit të përcaktuar, pra 25 prill 2025. Kur bëj llogarit matematike lidhur me këtë, nuk është e qartë për mua se si prokuroria, edhe duke marrë në çështë më të parasysh ritmin e përshpejtuar, si do të arrijnë që të respektojnë këtë afat kohor. Pra do të ftoja që të mos sharrojnë në mënyrë pak më të holësishme, sa i sigurt jeni që do të përfundoni çështën tuaj brenda afatit të përmendur në prill 2025. Prokurori, do t'i referoma sa që kam thënë në shkurt, që ne nuk po garantonim që do të mbyllim çështën tonë brenda kësaj këtij afati kohor, por nuk thamë që nuk do të mund ta bënim një gjë të tillë. Do të thoja që ritmi i përshpejtuar vetëm është pamjaftueshëm, e pranojmë këtë, nuk është mjaftueshëm. Për këtë arsye kemi thënë që kemi edhe presim edhe zvoglimet e tjera së bashku me ritmin e përshpejtuar për të arritur për të përmbajtur këtë afati kohor. Mund të them që kemi hapa pozitive, kemi përmirësime në këtë drejtim. Nuk mund pra të garantoj që do të përmbajemi këtë afati kohor, por duke patur parasysh ritmin e përshpejtuar dhe zvoglimin e paraqitjes së dëshmitarëve, ky afat kohor mbetet i arritshëm. Zoti Mishetic, në qëse mund të përgjigjem, zoti gjykate, së pari jam, më vjen mirë që jam kam gabuar në për logaritetime matematike, por ajo që bën shqecim për mua, është përbën shqecim për mua, është përgjigja e prokurorit, ku tha që nuk është angazhim, nuk angazhomi që do t'i përmbajmi afatit kohort të prillit në 2025, dhe në qëse duhet përresim të etorin që të bëhet zvoglimi e radhës i numërit e dëshmitarve që të japin dëshmi, është në avim për para faktit e kryer që ne do duhet të zgjasim afatin kohor, që do ngelin disa jabë po muaj për para afatit. Për këtë arsye, pikërisht, qëllimi im ishte që të trajtojmë të çështjet tani për para se të ngelemi disa jabë po disa muaj për para afatit kohor, të duhet gjejmë një zgjidhje tani. Edhe një herë përsërisht ne nga në jonë duhet të jemi më eficient në parashikimet tona për marrën për të dëshmitarë. Me gjitha të nuk shohë që kjo është arsye që ne do të dështojmë në që nuk do t'i përmbahem ja fatit kohor, pra që të përcaktuar për 2025 gjykatësi. Do t'jem tërësisht i sinqert. Arsyeja që ne përdorëm këtë pyetje në veçantë lidhur me saktësinë është sepse nuk kemi prokuria. Nuk do të vi prokuria të na thojë arsyeja që nuk arritëm të përfundojmë në kohën e paraprocuar është sepse nuk kemi patë mundësi që të marrim dëshmitar të rradhë sepse na kemi marrë njoftimi nga mbrojtja me vonesë. Askush në këtë gjykatë nuk ka gjetur në situatën kur ka kërkuar kushtesë dhe nuk i është dhënë miratuar. Si nëse na jep një arsye të mjaftueshme, mjafton edhe për neve që t'ju japim kushtesë. Zoti Mishetic, atëherë kjo do të jetë çasja jonë në tani etutje. Dhe
Ne kemi jemi fatkeqësisht të parët që marrim pyetjet dëshmitare të prokurorit dhe perspektiva jonë është e ndryshme sepse mund përqendrohemi në çështje specifike që kanë lidhur kanë bërë me zotin Thaçi. Pastaj marrëm pyetje nga jo mund të jetë më e shkurtër. Ajo që duhet të them është ne nuk dëshirojmë të presim në tetor që të shohim më konkretisht cilat janë problemet strukturore këtu. Duke patur parasysh numrin e madh të dëshmitarëve që ngeli për të marrë pyetje, besoj që duhet të trajtojmë këtë çështje tani. Gjykatë i drejtohen prokurorisë tani, pse duhet presim deri në tetor? E ju e dini çështjen tuaj, provat e tuaja, e dini që dëshmitarët do vinë të japin dëshmi. Ju e dini që këto janë në një farë mënyrë përsërisë, dhe këto dëshmitarë janë përsërisë, e dini që nuk keni shumë dëshmitarë që kanë bëjnë me krimet që kanë ngjerë. Prokuroria, ne e dim këto, por në qëse dëshmitarë do të vinë në gjykatë, dhe ne duhet që t'ju japim mundësin që ata të rishikojnë deklaratën për para që t'ju japim dëshmi. Është vështirë për ne të të marrim vendime dhe të heqim dëshmitarë të cilët në letër duket që janë përsëritës, por në fakt nuk janë. Dhe kjo është problemi që është pashtu i rëndësishëm kur bëhet fjalë për shëmbime që kemi për reduktimin e numrit të dëshmitarëve. E përsëri tani herë ne po punojmë që për të përmbajtur afatet kohore të prillit 2025. Vazhdojmë të jemi me këtë. Duke marrë parasysh të gjitha gjërat që përmenda më herët dhe ne jemi këtu, po punojmë në përmbushjet e këtij afati kohor dhe nuk kam dyshim që në qoftë se ne kërkojmë një zgjatje të afateve kohore dhe që gjykata nuk pajtohet me të, ne nuk do ta kemi këtë. Megjithatë, dhe ne mbajmë përgjegjësi për këtë. Zoti gjykatës si Metro, në vazhdim ne vim të parashtimit të fundit trupit gjykues kupton vështirësi në rastet kur dëshmitarët vinë dhe japin dëshmi për këto pika, po jo. Pyetja ime është, këtë gjë ju mund ta vërtetoni sot apo pas 6 muajsh, a ka ndonjë përfitim me që sjell kalimi i kohës? Nëse dëshmitari nuk do të jap dëshmi ashtu siç keni ju për të shmërituar, ja? Duke e ditur këtë, mund të jetë ndoshta e dobishme që ta rregulloni këtë pas gjashtë muajsh. Prokurori, besoj që ju kuptoj të jap një përgjigje. Nuk është e parashikueshme në pjesë për shkak të klimës së frikësimit të dëshmitarëve në këtë çështje kur një dëshmitar cili është momenti kur dëshmitari do të ndryshojë dëshminë e tij nga ajo që ka pritët të japa i pra dëshmi. Dhe ne kuptojmë që në qofë se disa dëshmitarë ndodhë që paraqiten në këtë mënyrë dhe ka disa zhvillime që ndodhin, atëherë dëshmitarët, është mundur që dëshmitarët të hiqen gjatë zhvillimeve për radhë të mos merën në pyetje. Është diçka që ne mund ta marrim si vendim përfund, nuk mund ta marrim si vendim përfundimtar deri në momentin kur ne paraqesim pra në fakt provën, të cilën e provat apo të shmi që ne presim që ata të japin, dhe ne kemi thirrur dëshmitar për muaj dhe arshëm, që mendoj që do të ndihmojnë shumë dhe për caktimin e arshëm pastaj të zvoglimit të numrit të dëshmitarve, pra vendimit të tila, gjithashtu barem edhe nga zhvillimet e procedurale, dhe po jap një shembull këtu për faktet e gjykuara në gjykime të mëparshme në çështjen Mustafa në seancën e shkurtit. Shembull tjetër mund të jetë pritja e vendimit të apelit mbi pranueshmërinë e deklaratës të akuzuarëve në këtë çështje. Gjykatësi, faleminderit. Meqense jeni të gjithë këtu, sipas mendimit tim dhe rregulla 154 është shumë e dobishme, por nuk është e dobishme nuk ndihmon nëse prokuroria bën të njëjtat pyetje që janë bërë gjatë marrjes së deklaratës. Është humbje kohe. Nuk mund të them që është
gjë shumë e madhe, por Korea ka zvogëlu malin e pyetjet e dëshmitarëve të saj. Por në shumë raste, kjo nuk ka qenë nevojshme, nuk është parë që nuk ishte nevojshme, dhe dua që kjo të trajtohet nga prokuroria, prokurori, po i nderuar gjykatës. Në shkurt të shtrenë në njëjtë gjë, gjykatësi nuk kemi parë përmirësime të dukshme. Prokurori dëshmitarët, në pjesa më madhe e tyre, jenë dëshmitarë si pas rregullës 154. Në 20 dëshmitarët që kemi thirrur nga data 21 shkurt, ne kemi përdorur vetëm 22 orë marrjen e pyetjeve të dëshmitarëve, po përpiqemi me gjithë.
Your Honor, we're back in public session. Sekretarit ndërruar gjykatës në seancë publike, gjykatës Smith, në rregull. Falenderoj të njerë të gjitha palët për bashkëpunimin. Faleminderit gjithashtu që bë të mundur të seancë të veçantë. Për shkak të faktit që përfundua me të dëshmitarë, nesër do vazhdojmë si zakonisht. Do fillojmë në orën 9 të mëngjesit dhe do vazhdojmë sipas programit që kemi zakonisht. Ka ndonjë pyetje nga palët? Meqense nuk ka pyetje nga palët, e mbyllim këtu për sot. Do rifillojmë përsëri nesër në orën 9 të mëngjesit. Sekretarja të gjithë më kënd.